Ndërsa forcat ruse përparojnë në fushën e betejës në Ukrainë dhe shtohet lodhja taksapaguesve amerikan dhe evropian lidhur me financimin e luftës, Shtetet e Bashkuara duan që grupi i 7 vendeve më të industrializuara të jap Kievit një hua prej 50 miliard dollarësh që do të paguhej me interesin e fituar nga pasuritë e ngrira ruse me vlerë rreth 280 miliard dollar në institucionet financiare perëndimore. Presidenti Joe Biden bisedoi me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky në Paris javën e kaluar. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë mbështetjen për vendin tuaj. Ju jeni një mburoj kundër agresionit rus. Pas katërfishimit të tarifave për automjetet elektrike kineze dhe sektorët e tjerë kyç muajin e kaluar, presidenti Biden tani dëshiron që G7 të përballet me praktikën e Pekinit për të përmbytur tregjet globale me eksportet e lira të këtyre industrive. It's critical that we and the growing number of është kritike që ne dhe numri në rritje i vendeve që e kanë identifikuar këtë si një shqetësim të paraqesin një front të qartë dhe të bashkuar. Megjithatë, fitoria e partive të ekstremit të djathtë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian gjatë fundjavës ka dobësuar presidentin francez Emmanuel Macron dhe kancelarin gjerman Olaf Scholz, duke shtuar pasigurinë në qëndrimin e G7-s ndaj Rusisë dhe Kinës. Ursula von der Leyen po lufton për të siguruar një mandat tjetër në postin e presidentes së Komisionit Evropian. Nëse ajo fiton një mandat të dytë, Evropa pritet të vazhdojë qëndrimin e saj të fortë ndaj Rusisë dhe Kinës. Por gjendja është e pasigurt me zgjedhjet e parakohshme në Francë, që Emmanuel Macron i shpalli pas humbjes në zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Nëse djata ekstreme hynë në qeveri në Francë, atëherë do të kemi probleme jo vetëm me mbështetjen për Ukrainën, por edhe në frontin e Kinës. Kryeministja italiane Giorgia Meloni, e cila do të jetë mikpritëse e takimit të G7-s, ka ftuar Papa Franceskun për të nxjerrë në pa kërkesën e Romës për zbatim të parimeve etike nga qeveritë dhe kompanitë për përdorimin e inteligjencës artificiale. Frenimi i emigracionit në Evropë përmes investimeve në Afrikë është një tjetër çështje e rëndësishme për kryeministren Meloni. Nisma përputhet me partneritetin e G7-s për infrastrukturën dhe investimet globale, që ka për qëllim të sigurojë 600 miliard dollar në fonde private për financimin e projekteve të infrastrukturës deri në vitin 2027, si një alternativë ndaj nismës kineze një brez një rrugë. Fitoria e partisë ekstremit të djathtë, vëllezërit e italistë në zgjedhjet për Parlamentin Evropian, e ka konsoliduar pushtetin e kryeministres Meloni. Voglio dire che sono orgogliosa. Jam krenare që ky vend prezantohet në G7 në Evropë me qeverinë më të fortë. Sono anche molto orgogliosa. Presidenti Biden niset për në Itali sot, një ditë pasi djali i tij Hunter Biden u shpall fajtor për tre vepra penale që lidhen me blerjen e një arme në vitin 2018, kur ai ishte përdorues droge.